Mirëdita shefica, je mirë, qysh e ki burrin, familjen, fëmijën krejt, a po të shkru najherë ai burrë? Mirë jam, kurgjë nuk kam. Edhe fëmi s'kam, kur më mos më vet për fëmi. Edhe, çka? Jo po kesh atje tu menu, a din thash, diqysh ki nevoj nashta me pi diçka se edhe ti ki nevoj me shu zjarrin që është tu djeg për mrena. O shefic. Nalo. Nalo edhe mos më shtik si tripa pa lidhje se ashtu 100 punë i kam, kryt është kam vlën. Dil drejt në temë, se edhe ashtu kishe fort marak mi tjerë senet. Ngam, se unë nuk e kom pos ma herët rastin, a din me të falenderu. E tani thash erdha me të thonë faleminderit 1 000 000 herë. Faleminderit, shefica ma e mirë, o ti meriton të natë mirat. Nalo. Nalo se edhe ashtu s'kom bo kurgjë. Ti është praktikante je. Tash e tutje, që që kallëzon ti vetën, mas nej më është më thonë faleminderit. O shefic, ti nuk e din që më ka bo vaki këve të fundit. As dëshmonit më si boft vaki. O shefic, e din ti bre që kur varjetë nuk kam. Nise u mi që ashtu mi thonë jetë se që varjetë, o veç spruva kam. Pse bre bereqete, qka ke je ka shumë, qka je ka që hjekne? Kanë martu tre, fëmi. Drejt me thonë nuk kam pas qef, po martun tani në menuva që hajt nështë po më qelën dyrt. Po je, veç i shkon edhe ma keq, që më kam bo zullëm ata mu. Të ja nisë pej nonës të burrit, po se meriton ajo nonë mi thonë, si gjorben tani kunotat. Dhe se tash, a din është ka më kujtuet një rast, që po më vjen me kojt. O s'ku mujt me hongër as me pi kur. Ta më ndesha mund që me hongër buk veç kër ma bëshin ata të burrit, bereqete e kështu i. Po tash kemi shku me morujt të i visha ata kallabllak e hangshin kitë bukën veç kuret me loshin. Theshin ajtë se nusja janë kuret. E burrin ku e ki? Ku e ke pas burrin që s'tu ka dalë për kraje kërkon? Ma mirë më s'me goni e qaj. Ai këti nga i ka tu ki qa theke, mu as nuk më bajke sop bile. Se që pas ke hjek ti? Ja, ti s'ki vak mi ngu e ka të mija. Qa ku më hekone. Mos be, mos e leje, leje me qikat se je kam shty në dhej, shumë, shumë keqëm të një veten. Nëse, shefic, unë jam që tash edhe ma herët njeri i hekave e diqysh unë e menuva që kur erdha këto, thash, atë në që bereqet edhe ti po dënë Zoti se që më qelë një derë. Po më duket ajo që fserja po të me ma mshel. Jo, ngëm, leti ato se që mu më ki këtu, qka do që t'kish nevoj tash e tutje llogarit e one. E shefic, unë e kam nevoj veç me më përkro edhe me më nejt ofër se unë jam e shkrumune. O, zot që pas ke hjek ti. Ku, a është mëre normal, gjata njerëz me pas atë shpirt, atë të keq? Edhe tani një ditë e shefic unë veç kërë e kom po vetën që më kanë qitë si pa qovër për shpis që veç që të fistan ma kanë lonë vesh, bile edhe këto nuk gëzej me desh kur se du na ma morrin, e tani jes edhe pa to. Ani jo, jo, hajse unë të bi tesha, kam tesha të shpia dhe t'i bi. Edhe pse nashta numri s'përshtatet, po vaj zgjidhje diçka. Hajtë se unë e vetë i ngushtoj se edhe këto e kom ngushtu vetë e kom pri. Allah, ndorë tone. Pa di qysh, mos u po për marak, që edhe ai jemi që 3 ditë s'mu ka lajmëru. Ku qysh që 3 ditë s'ka shkrua? Jo. Që 3 ditë s'ka shkru, po ati shpesh i bën vaki kështu, s'është për më çudit. Për dhe te pas ke zemrën e përvlu me si unë. Vdis, o vdis, vdis e mos fal puthje pa dashni. Ma mirë është zemra me u bo hi. Ma mirë është me ik nga kjo botë plot rrena, se me thonë që s'ta don zemra. Ma mirë është me ik nga kjo botë plot rrena. Iku. Oj, beqite. Ah, oh, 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 mo, more. Ta është këthili, qa ki? Oh, më ka njek një qenë, ku, ku po i madh. Qa po ban ti? Qa valla që të po fshi, se unë jam mësu qështu me heki, dëraj tanat. Qysh, a veç ti po fshin a, ku është qesa? Nuk e di veç ajo më ka thonë me marrë me fshi krejt qëto sene, se tha ti je ma e reja, edhe nuk din plot sene këtu në sallon, plus më ka thonë ti je grue e poshtër se i ka ditë pa pagu edhe na ke qitë minus. Tani unë veç i thash, ani motra jem. Për një me kia, qështu të ka thonë qesa? Edhe më ka thonë me bo me kallzu dije që dreqit hanë. Oh, jo valla, nuk ban qështu, secila e ka venin e vet. Hajt, motra jem se jam mësune qështu me hjek. Hjek te baba, hjek te burri, hjek në rrugë, hjek te shpia, e hjekav jam unë. O bere, mu më duket interesant mos me m'ndodh diçka gjatë ditës. Hajde, hajde ulu pak, pusho. Jo, jo, nuk guxoj se me m'pa qefseri vaj halli për mu. Hajde bre ulu. Edhe ti Duhesh me pushu se nuk ban veç me punu. Ja bre se edhe ti je lodh. Jo, jo. Ama. Ha? Qe, edhe une të nimoj. Oj, Trëndelin. O, pikë takati bre nuk kam sot. Të natën nuk kam mujtë me flejt. E kam një krevet keq. Bile ju gëti kish pas dolë feteri. Unë isha më rrotullu, më kish pas ngul qëtë në shpinë. Opa, ma po shpinë e krejt që vete ka. Oj, bereqete, a për qëta nuk ke mujt me flejt mirë a, se ki krevetin Me federa. Jam mësune me hik, plus e kam bre një thartin që të mbarë kuku myti, po dërajon. Ngam, o, one jam këtu për gjithçka, çka dush ti, one të nimoj. Hajde, hajde me mu. E, more zot nimoje kësoj qike. E isholla kurrë nuk nxanë shi i Prishtinës. As blici i veternikut mos t'rrykt, as te poshtë as përpjetë. Oh, more zot, jepja të mirat pi dere pi prezyrje. Fort bre ishe qike e mirë, kogja moti që si qike s'kom pa. Jo bre bereqete, veç pak po të nimoj. E Trëndelin, që dhe pak ma nina. Ja, unë e kom vendus me ta kthy t'mirën me të mirë, se qa më ke nimu ti. E qysh me ma kthy? E, a po më duket a t'niva mirë qysh? Unë kom vendus me të nimu me fol pak ma shpejt, se dej po folshe ti lufta po kryke. A, po a, e, qysh munësh. më nimu te? Unë të nimoj i bojna do prova edhe folëm qysh ti me ja nis me fol pak ma shpejt. Ngam. A ja nisëm? Hajt pra, bash, po du me provu. Okej, nuk ki nevojë me thonë qështu hajt pra, po veç e thu ma shpejt, se dhe i pe thu ti, edhe menoje sikur je në banjë, edhe vinë do musafirë dhe thirrin, ej, Trendelinë, qysh ki m'u çu ti? Hajt pra. Pak ma nam, po vazhdojna me një fjalë tjetër. Hajde e provojna fjalën ju e. Jo e. Kadale bre të thona apet se dej të thush ti qitë fjalën ju e, të fshin autobusi. E, oj te, kadale, se ti Pe bon let valla. Ja, let nuk pe baj, se as me hongër buk nuk është let, se duhet me merr typ. Po, hajde vazhdojna na, halo. Fjalë të tjera, sa ma të shkurta për m'u mësu pak ma shpejt. A, a jena gati? Fshi naj sen pastra, veç thuje shpejt. Fshi naj sen Pastro. Trëndelin. Trëndelin. Ma shpejt, emnin, ta që ki mbiemnin. Filmu. Emnin edhe mbiemnin e thu. Trëndelina. Emër dhe mbiemër. Emnin tanë edhe mbiemnin tanë. Ha, po pret. Nëse të vet dikush si quhesh, qysh i thu ti? Hajt. Trëndelina. Begu. Trëndelina Begu. Trëndelina Begu. Edhe një herë. Trëndelina Begu. A peshe? Ko më kallë që se? Hajtë se s'ka dita. Trëndelina Begu. Edhe një herë. Trëndelina Begu. Që tash s'ke mirë, edhe një herë. Trëndelina Begu. Lëshoj, lëshoj këtë fullqit. To. Pa. Trëndelina Begu. Trëndelina shkoj në shitore, hajt. Trëndelina shkoj në shitore. Një fjalë që kaq u lidhe, edhe një herë. Trëndelina shkoj në shitore. A diçka, e vazhdojna një ditë tjetër. Ani, veç a e vazhdojna se nashta foli ma shpejt. O bo Trëndelin të moj mësim. Oj bereqete, unë kom me të nimu gjithçka. Qikë për mire shë. A të heku. Që të madhe i sa kajt. Ani. Shihe, shihe. A janë tu m'bo sytë, a je tu thirrë ti? Po, përshëndetje, urnoni, salloni seki këtu? Shefica nuk është për momentin, kush po kërkon? O zotni, aja nuk jep llogari kërkujna. Del kur don, vjen kur don, edhe ashtu që tri dit nuk është tu mujt me nejt flok për gojë është të qitë. A muj me dit kush po kërkon? Burri? Qe po shoh? Shefic! Po të kërkon dikush në telefon? Alo? Po urdhno, kush është? O. Mirë që u bone i gjallë, që tri dit as edhe një mesazh, se le mo me marrë mundin edhe me thirrë, e ti tash krejt në rregull, je tu thirrë thude se s'ka ndodhë kurgjo, a? A po? Që edhe ti zemër e din fort mirë, që për mu paret janë gjithçka, më fal, nuk janë kurgjë hiç. Edhe në qoftë se menon se mundesh me mashtru gjithmonë me pare, harroje ato, harroje. Apo? Pare. E sa? Okej, faleminderit. Edhe unë ty. Ani, nale ti se më... Ti e din që s'muj me nalë kurrë telefonin me pare. Jo të nale ti, nale ti. Po dhe nale, hajt nale tash. Hmm. Apet mos e çel të tri ditë. Oj, qes. Ho, a te thirri Bereqetën. Pse? Po i tham, a po vjen, ulu qëtu me neve, le të pushon pak, edhe t'ja qes një sogë. Po, se u lodh tepër shumë. Po çfarë more pa hajt le të fshin qato po çfarë sogu Allah hile. Mo bre qes, ton ditën veç tu fshi ka nejt. E ty po të dhimet. Ju. Oj qes, o, çka dush ti? Nalu. Të ngoj. Nalu. Le të vjen. Veç më ta mshel gojën ty. Hajt, thirre. Bereqete. Hajde shko. Urdhno motra jem? Ulu pije një sok se je lodhë. Ja se kam punë. Ka po i merre qëto kam punë. Merre ulu. O, faleminderit motra jem, jau kthefsha për të mirë. Qu qëtja tash? Po që... Nga më qefser motra jem, se këtë gjamë të jam tu dasht me t'i thonë do fjalë. Motra jem, ti di qysh fort të më pëlqen, edhe ma e mira prej tanave ishe këtu. Ishe zëj, ishe e paqtë, Di qysh ka po ec si kapedan o zot ça po të marr lakmi. Se edhe unë e kom pos qef qështu me duk bukur, po unë jam e hjekt. Se ty be kështu e madhe po e mirë, tona të mira t'i kam, po që kur s'pi kishe kushtet. Qa je tu bo moj se je tu m'i prish jo ashtu, veç Mrena. Qa u bo qa ki? Oh, mm, ka shkru dikush në Instagram. E kush? Begzati Love. Aj, që e ke pas në shkollë, që s'ka dash mu ulë me ty kurrë, që të ka nejtë shumë larg, që s'ta ka jep lapsin, që të ka pështy. Oj, motra jem posh. A, po, posh që ki, gjallë dhe dekon që më kallzon që atë ka shkru, se fort kam qef qështu mi po njerëz kur bohen bashkë, o gëzona si për motrën tem, moj motra jem. Qyre, ma ka qu. O, ble. Një zemër. Ah. O qy që thash që të ka qu, e kjo i bjen që të kam zemër. Shi, ti po më kallzon mu qa i bjen. Qa ki more, po në 33 sit një kam asë një s'më ka dështu. Po, unë jam. E mira e huj e zeza vetit. E vresh që veç me mësit Aj, qika! Ha! Qka m'ja kthy? Shkruja edhe unë ty të kam zemër. Jo, moj shkruj direkt, thuj, kur po takohem. Jo, be, oj budallic, ku, Jo, hajgare bona edhe mos nga këto, se kjo veç me mësit një ka pos punë. Nga, qa ja një pikëpytje, demek, qa po do me thonë me këtë zemër? Qështu i vjen, qa ja? Jo, ngam, shkruja atë pereshë, pse po me shqetësoni në këtë orë të vona? O, bre, oj, qes, mos është shumë pak, veç një pikëpytje. Uuu, a t'ja boj, hi. Kush moj të ka hi? Ja, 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 s'të kisha thonë menjëherë këtyne punëve. Po nuk, nuk ka të thonë hi një me hi kërkon, po hi i bjen përshëndetje, anglisht. A din si na për shembull që përshëndetëm tonë, qa bone, që, ku, ku, ku i pikallzaj, nga. Oh. Veç një pikëpytje, a qa? Për fillim, mjafta. O, bre, A ma jep mu telefonin të jashtë? Jo, mos ka po mja jep, se kjo s'di për vete. O, bre, hajt, shkruj. A din çka bëni qa dëni, unë e kom faj që merrna me juve. Pere shë bënja. Pere shë nga e more guximin të më shkruash. Ja quva. A, e kthej? O, ka më kollë kur të sheh, floka ka m'i dol. A, e kthej? Valla, veç nja tri pika o ka gjetë. Kur ta kthen, mos um kallxo menjëherë, e din, lexoje ti, tani, që është keq, mos um kallxo. E, ta ka kthy. Qa? Përshë e isha duke menduar për ty dhe mu kujtua shkolla e mesme. Oj, qes! Çka mi thonë tash? Ma ka kthy! Ai shkrujna edhe mua më kujtohet shpesh. Ane, ane. Edhe mua më kujtohet shpesh. A shpesh, a shpesh, që është me shkru? Me shë. Ane, prit e fshi. S, h. Shë, pesh. Hajt e apet kur të kthen më kallzon. Apet tri pika pi dolën, qa, qa i bjen bre tri pika? Oj, qes, e, qka i bjen? Tri pika! O, di ta kthen ajo kë e kthej. O, që qa po thot? A ke gjetur ndonjë frajer? Jo, jo, unë nuk kam gjetur asnjë frajer. Edhe që Begzotin po dashka me marrë ka gjash verë, se po të lëshaj ka gëja. Jo, une nuk kam gjetur. A e vecëm edhe në këto. Ane. E ti Se... I thët mishtine. A, e ka kthy. E kam pasur një lidhje, po më ka dështuar. Ama, e, e. Se tash, une i shkruj vetë. He, budallica. Pa mu që më ka lështu si sa herë. Kje, frajri vetë, një femën e paska pas. Fshi bre që i të ma mirë. Po, 284 mi bjen nja 7 copa, 333 një 2, Që këtë 300 shi po shkon shumë, apo? 312. Po, mund është edhe 211 që një 4. Nalë, nalë, veç pak. Një 2 mi bjen 255 edhe në rregull jem. Faleminderit shumë. Edhe jo, punë të marë. E kryre shefica. Shefic? Fol qepser. Veç pak? A po më duket a i ke kap flokt? Tepër bukur shefic. Pa të rrinë fal shefic. Tepër bukur shefica, se ti për moti nuk e pate kap shefic. Shefic, qysh po ta qesin ftyrën. Fol qepser. Po po shefic, unë me fol po veç, thash të komplimentoj se tepër bukur po duke shefic. Që ke ngjyrë tepër mirë të rënë shefic, të kom thonë edhe një herë po më duket se ke vesh diçka që shtu si poston diçka u kona, po. A po Po, kujtoj mirë? zemër, po, mire. Shumë ti mon men. Tepër e bukur je shefic. A, mos ki me thonë diçka se E, po, po, shefic, më falë se u trullova pak. E, kështu shefic, shefic, mas pari ti më njeh mu shumë mirë shefic. Ti e din mirë, she, shefic, që unë kam qef kështu me konë shumë e përkushtu me punë, edhe s'kam qef kështu me të marrë leje pa lidhje për sana, vetëm si trëndelina për shembull, pak një sen me post merr leje ty me ja. Jo, shefic, unë ashtu, s'ka shans shefic unë me ba si sene. Po, shefic, e, më ka ardhë pak e, puna dyqysh, e, si, kurqysh, e, shefic, ngam shefic, e kena një urgjencë e, në familje, shefic, e kena... Po, po, veç fol ma shpejt. Dil të jem. Bre, shefic, më su bo nervoz se tani po të prishet. Nejse, shefic, le. Nga, e kena një urgjencë, shefic na ka dalë urgjent një kanagjet shefic se nusja... Bede? Ani dhe, ajo për vete ka, po kështu neve na ka thyrë në kanagjet shefic, a bede? E tani ka thyrë edhe do grado, e sa beden ato shefic që janë pak si të vjetra, shefic që s'din më ndrejt që sa, ne? E më thërën mu, a mund është marrë ti me, a ki marrë në kanagjet, më thanë mas pari, thash, se di, thash, a më len, thash, shefica, thash, po ajo është shumë e mirë, po besoj që më len edhe mu më ka punëtore të mirë, e sa, ne? E tani ato më thanë, të kishe mujt be qika jam veç pak me në ndreq. Jo, qepser. Nuk bën se puna është të prit, qepser. Po shefic nuk më las me kry deri në fund, shefic me të kallzu krejt qysh e puna, lem shefic. Edhe ato tani më thanë veç pak na i fenirim thjesht na i sen. Njonës shefic i kisha ngjyra dej kaj shefic. E kejt bardha tani knejt zeza i shefic shumë pa lidhje o do ke dhe gjyna. Qepser, çka boj unë pa ty? Nuk do me thonë veç me llogarit i senet e tua, du të me di që edhe këto dikush me majtë rregull, du të me kry punë, çka boj unë pa ty? Po e di shefic, e di që unë të kryj tepër shumë punë shefic edhe punët e mia nuk mundet mi kry as Trëndelina as kërkush që për shembull unë Trëndelinës i kry, po ajo të mia nuk mundet shefic, po shefic bëm ka ardhur puna çdo natë atë shpis shumë bëm bojnë presion shefic, a beden unë se kom gjet hala kërkon shefic, tash po ma bojnë një kebab të 10 hajde që të kanë gjeç bilet shana i grua, beden i thonë anaj djalë, anaj djalë të motrës, anaj këm bilet ta gjejnë dikon shefic, unë ja thash ja ja nuk dua beden e sa në vend, po tani shefic kur e menuva thash jes të shtëpia shefic, ç'a bëj tani, a beden pa lidhje shefic, Nejse shefic, e thash hajde be shefic, a kështë mujtë qysh mi a bo, po shefic nuk jena termine, edhe ta shefic tri veta, po din ka ardhë edhe kjo bereqetja, mire Jo. keq kjo... Jo edhe jo. Unë dy dur të më lidhen pa ty. Çka bëjnë me të dyja? Po e di, ma lloj, Ti e din që unë pa ty s'muj. Ti e din sa shumë du. Du me të po, që të veç të du me të po. Po e di, shefic, të ha zemrën, e di, shefic, po hajde be shefic, veç sa herë, se e din që kam punë. Jo, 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 nuk muj. Nuk muj puna, pra që tash kena shumë punë. Ja, nuk muj. Po më vjen shumë keq, po nuk muj. Po bili be gjysë dite me shefic, shkaj tani mi mas dite, ha? Jo, qepser, jo. Ha? Sheficane, hajde, qysh dush, s'ka lidhje, shefic më s'danin, veç. Faleminderit që e kupton ti sheficën tane ma të mirën. Po, shefic, të kuptoj, ta Ti e di që unë e du shumë. Po, edhe unë e du, shefic. A ta qes një kafe, shefic? Dy qiti. Një për ty, një për mu. Dy kom i qitë, shefic. Një për vete, një për ty, mas pari tani për vete. Ane, hajde. Hajde, a ta bi dhe një keks? Jo, veç kafe. A, veç kafe, ane. Hajde, shefic. Sot. E, sa ti po mundohesh me m'bo mu budalla. Vend që mi pru ato këtu mi ndreq, e mi marr paret krejt bashk, ajo shkon atje, kishe pi ndreqi gratë e dajve, bon praktik, e nesër mas nesër e qes sallonin te qesi. Me m'bo konkurrencë mu. Jo, jo, çka jam jo. Si hana të fore. Ja. Allo, motrushe, allo! Po, po, mirë, hallush, mirë, mirë. Jo, a jeni mirë, qa po bën? Ko, ko, po jo, më jatë, preke kamerën, preke. Jo, poshtë, nalt e ki. Nalt është kamera, nalt. Haj, tash ma kështu shko. Që, po mos ma kthe, moj ka shpëreti, kthej ka vetja. Ku, ku. Qite, qite, qato ndolla, po, po, qato. Qato, qite, mirë, mirë. Mirë, që mirë, kre. Mirë be mos më vetë se sot jena po mirë është po. Ngom, këtu në sallon shefica nuk më ka jep. Po mirë bre, ngom, shefica nuk më ka jep leje se e kena llugë full. Spic e kena, spic, kanë ardhë grot, 20 veta kanë ardhë se e kishin një kana gjegj urgjent, diçka qështu si na qa po di. E po unë s'po moj vi. Po ngom, a jeni jo krejt, ku jeni shku? Shishe te, te Sadbera jeni a? Po pse moj s'reshëten a se ma gjën? Hajt nej se s'ko lidhje, hajt se bëni zgjidhje dhe ato, mirë boll është. Ngëm, a i keni shti llokmet me nxe? A? Jo a? E pse po ne jo thash ti ne? Po pa konone, po mos më prit një mu gjithë, shi. Ngëm, merri qato llokme, edhe veç shtini flokt edhe kthej për kështu se s'ki nevoj ti me bo ma shumë. Po ju de, ju se ke bo të vjetë, mos fol pa lidhje. Po veç qaq, edhe e vesh një fustan diçka të zi thjesht, edhe qaq, ti je super, super. Qa po bën halla Aziza jo, qa ko me bo? Qa me tanë? Po jo be, po çfarë me tani, po hek edhe ajo le të vesh ato një fustan qa ko lidhje. Edhe ajo të 40 ti ka kalu. Qa ko me bo ma shumë? Po, e një me nusja në cilin mu jesh se pak këgja si për gut. O, u, aja kë ka të e qitë, po ti be qa ka bo kana gjegje kësisane, veç shpenzime pa lidhje. Të nëntin muj kap qëtë që ato ajtë, po e kom vrejt se ja nisi diçka mu vesh gjanë. Pemi një që gjanë, ku po këcen? E desha që diçka, edhe diqysh një, një qasi qere, ma ka jep e kom dit që u konë shtatzon, po s'kisha qef me fol, se s'ka marak me fol, ti pe din, e një me, oj sa të be, ku ku djo, oj sa të bere, kape mëre djolin, kape, o ku ku të keto të rompol, po runi moj fmin të në ato veta, Valla s'jeni normal heqa, ku ku, ruj sa të bere, ruj se tani jetë që të përshkojnë fmija në përvode, e, ngëm, e fmini me api merrni, o, Po ju, mo, ja, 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 se pa lidhje, mos i merrni mëre fëmijën. Po ju, be se tani ato po pështillen fëmija, kejt nër dur ato po shkujnë. Po e din, e din ka na gjesh trifadis. Ju pat pështill djalin di mit veta djali vet, ketu i plas qatë të djali. Po dhe mos i merrni se diqysh edhe pa lidhje vallaj pa thirr fëmija. Nejse, nejse, ju e dini, s'di qa po ju them, se ashtu kështu s'më ngëni, veç hajt, qashtu lofi. Nalt këqyri, Qa be qa bëj ka me kamerë, po mos ma qet atë gushën, po hajt shko ma larg. Po, shka nalt qyre? Mirë, mirë, hajt, qa me bo ma e mirë tash si e, mirë boll. Uni me, së më kalzova kishin thirë Beqerovit, a, qa ka bo na fija të kojt e ngrota që na si kanë thirë be, aj ti be diqysh aj Beqiri fort i munim të, po na fija grue mirë është, Gjena, vila ato të kishin thirë, fort ka kojt. Oh, një me, Arjeta, ja, sen s'kish pesojna. Ja, më i kishin thonë, ajde merre qënë të shpia, dita e ditës, bili që ato, po, bili në shpia, pe din me dek shpit vet, po, ja, sen s'kish pesojna. Hajt, ju këqyre, au kryte të natë, nal. Mirë, boll ti, hajde, veç drejtoj që ato që ato e kom figarën. Atë drejtu, po menoj, kap, merri, drejtoj, mirë, boll. Hajt, hajt, se që që tash edhe ngrohtë full është, që që ajo e ka kop figarën. Qa je të bo atë li, që të më firmu, se ju e dini që unë e kitë të sallonin, apë e din e menazhe. Hajt, hajt, kaloni mirë, mirë, hallushe, shumë, shumë mirë, po, po, me të kuqen mos harro me nol, me të kuqen, po, hajt, unë ta noli, hajt.